Siç e thamë, ne do të vijojmë të flasim për çështjet e sigurisë gjatë kësaj proteste sot me zotin Arjan Dyrmishi. Atëherë, zoti Dyrmishi, çfarë ishte kjo e sotme? Ishte revolucion, ishte demonstrat, ishte miting, si e pat ju? Në fakt, ishte pak nga të tëra, sepse po të ketë parasysh kontekstin në cilën ndodhemi në këto muajt e fundit, duke pasur parasysh nga dhjetori apo dhe pak më herët me protestat që kanë filluar në zonën e Asirit, si quhet, bëhet fjalë për një pakënaqësi të cilën grupet caktuara, segmentet caktuara të shoqërisë e kanë shprehur në forma të ndryshme dhe sigurisht është një situatë e mbarsur për një protestë për të prezantuar, si thua, pakënaqësinë me këto elemente të qeverisjes, po themi. Ndërkohë, nga ana tjetër, po të analizosh nga pikpamja e diskursit të partive politike, cilat në këto momente janë përfshirë në këtë frym proteste, bëj fjalë sikur kishim të bënim me një ndoshta revolucion, me një marrje të pushtetit, sepse në fjalët e drejtuesve të opozitës bëj fjalë që të nesërmen e ditës e sotme, pra, për nga nesër nuk do të kishim më këtë kryeministër. Në këtë kuptim besoj se ka një konfuzion për sa i përket mesazheve, sepse ndoshta për raste të tilla flitet nëse bëhet fjalë për një revolucion, sepse në një kontekst siç jemi ne të një shteti ligjor, ku rotacionet politike bëhen nëpërmjet zgjedhjeve dhe njerëzit apo institucionet që dalin nga këto zgjedhje kanë të drejtën e qeverisjes së vendit, sigurisht që mendoj që kjo ishte dhe baza e asaj që pse mendoj unë segmentet caktuara të protestuesve sot arritën të shkëputeshin nga turma dhe të krijonin këto incidente të cilat ata mendonin dhe nga mesazhet që kishin marrë se bëhej fjalë për një zëvendësim pushteti, ndërkohë që kjo është e pamundur në kushtet që ndodhemi. Policia reagoi si duhet? Si e pat ju? Po, mendoj që reagimi i policisë ishte proporcional, që nga momenti që bilanci i asaj që mund ta quajmë sot një lëvizje hibride, protestë, demonstrata, apo edhe gati një përpjekje ndoshta pak më e sforcuar se sa kaq, ishte me pak policë plagosur dhe një numër qytetarësh të cilët sigurisht patën pasoja nga gazi lotjellës, por është brenda arsenalit normal që një polici përdor për të përballuar situata të tilla si ajo që pam. Kështu që krahasuar me protestat që kemi parë vite më herët, ku janë përdorur dhe armë zjarri dhe mjete të tjera, si thua, më armë lufte, po themi, kjo ishte më proporcionale dhe mendoj që policia arriti që të realizonte të dy qëllimet e një proteste të tillë, edhe të menaxhonte ruajtjen e institucioneve, po edhe të garantonte, si thua, që protestuesve të mos u ndodhte në një dëmtim, si thua, jo i justifikuar. Dhe në fakt policia deklaroi që ne vepruam ashtu siç na takonte, ishim korrekt në mënyrën se si vepruam gjatë ditës sotme të zhvillimit të protestës, pretendojnë komplet të kundërtën. Opozita e quajtën si provokim atë lehtësinë e çarjes kordonit policor nga ana e protestuesve për t'u afruar më pas edhe derës kryeministrisë. Domethënë, këtë lehtësinë e largimit të policisë apo të mos reagimit të policisë, opozita e vlerësoi si provokim. Jo, nuk mendoj se ishte një provokim. Kjo ishte dukshme që kishte të bënte me mënyrën se si policia e kishte menduar të realizonte qëllimin e saj, thashë që të garantonte edhe lejimin e zhvillimit të protestës, po edhe pa dëmtuar protestuesit, po edhe ruajtjen e institucioneve, dhe kjo u pa në momentin kur Garda e Republikës nga brenda kryeministrisë, në momentin që u thyen xhamat e kryeministrisë, atëherë ata nga xhamat e thyer nga jashtë përdorën ujë dhe gazi lotjellësh nga brenda, thjesht për të demonstruar, për të treguar demonstruesve, protestuesve që ata nuk do ta kishin. S'mund të ndaleshin këta protestuesit që aty te gardi policor?
Mendoj që kjo, duke pasur parasysh protestat të tjera që kemi parë, aty mund të kishte vështirësi, sepse ishte vendosur policë të parë matosur, po të ishën policë të armatosur do të quaj akoma provokim më i madh, në kuptimin sepse nuk mund vendosësh njerëz armatosur. Sigurisht në kontakte drejt për drejt me protestuesit, ata dhe mund të rumbenin armët policëve dhe t'i keq përdorin e tjerë. Kështu që mendoj që plani i policisë për të vendosur policë të parë matosur në radhën e parë, duke menduar që protestuesit nuk do të synonin që të shpërthenin kordonin e policisë, sepse presupozoj që do të ishte një shprehje me mesazhe e protestuesve të qëllimit përse ata ishin mbledhur aty, nga momenti që pati një sforcim të kordonit dhe policia e kishte parashikuar që këtij sforcimi nuk do të rezistonte përtej një kufiri të caktuar. Dhe pasaj, siç e pam, mbrojtja u realizua nëpërmjet gardës dhe mendoj që ishte efikase, por edhe koha e shkurtër e protestës tregoi që në një farë mënyrë mesazhi konfuz që ishte shpërndar nëse kjo ishte protestë apo do ishte një marrje, si thua, e institucioneve në një formë, po s'mund thash po shtet, po marrje e një institucioni, sepse kapja e një institucioni në këtë rast i një segmenti të një fizik të një institucioni nuk do të thotë që ke marrë institucionin në zotërim, pra ishte një mesazh i gabuar, mendoj unë, që ishte edhe në protestuesve dhe fakti që mbaroi shpejt protestat, domethënë që ky mesazh u korrektua, besoj, në gjatë ditës. Zoti Dyrmishi, ju e keni dëgjuar të gjithë përfaqësuesit e partive politike të opozitës janë shprehur për sa i përket protestës dhe asaj çka duan të arrijnë në ditët në vijim, e patë se si shkoi protesta sot, si nisi, si u mbyll, ç'a bën protestuesit. Do të mblidhen sërish të njëjtën. Prisni të ketë akte dhune? Po të mund të ketë. Unë mendoj që opozita duhet ja u bëjë të qartë njerëzve të cilët të rret në protestë për çfarë i ka kërkuar. I ka kërkuar për të demonstruar mesazhe të caktuara politike dhe për të përgatitur një situatë të caktuar në vend ku njerëzit të mobilizohen dhe të shprehin në mënyrë, si thua, më konstante dhe më vizive përpara një fushate zgjedhore që ne presim të zhvillohet në qershor dhe të akumulojnë në këtë lloj mënyre një lloj, si thua, pakënaqësie më të madhe dhe një lloj potenciali për sa i përket mobilizimit zgjedhor, se duket që synimin aty e ka, apo do t'i pararendi këtyre proceseve zgjedhore duke krijuar një vakum pushteti nëpërmjet largimit me forcë të qeverisë. Thash, kjo është një gjë që duhet të bëhet e qartë nga vetë opozita se çfarë synime ka dhe të shikojë se çfarë korrespondimi do të ketë pastaj nga ana e qytetarëve dhe atyre që do t'i bashkohen. Po kjo paqartësi, nëse bëhet fjalë për një demonstrim dhe shprehje, si thua, me mesazhe ashtu siç dhe i kemi parë në protesta që kanë qenë dhe gjatë provërës arabe, për shembull, se dhe gjatë revolucioneve që quhen me ngjyra në Ukrainë apo në Rumani apo siç kemi parë edhe në vende tjera, domethënë ku ka pasur dhe me javë të tëra, po njerëzit nuk kanë kryer akte dhune. Këto akte dhune, për shembull në rastin e Ukrainës, filluan mbas disa javë kur policia filloi të shikonte që rezistenca qytetare mund të mos shpërbëjë dhe filloi të provokonte atë nga brenda. Pra, fakti që ne sot pam një protestë e cila shumë shpejt si thua, humbi atë temperamentin dhe durimin dhe kaloi në akte dhune, mendoj që ka psikologjikisht protestuesit edhe organizatorët e tyre nuk ishin përgatitur për një qëndrueshmëri afatgjatë, po themi, për të demonstruar në mënyrë qytetare këto pakënaqësi të cilat ata kanë ndaj qeverisë. Ne do të presim për të parë se çfarë do të ndodhë në e ardhshme. Zoti Dyrmishi, unë falenderoj që ishte me mua në studio.